Имате две опции. Едната е. Keni dy opsione. Njëri është që të kapni flamurin e bardhë dhe të dorëzoheni dhe të vazhdoni me anije dhe vende të huaja. Kurse opsioni i dytë është që të kapni të kuqin dhe të luftoni me krenari këtu në vendin tuaj në Republikën e Maqedonisë. Ju bëj thirrje krah për krah me mua të luftojmë për jetën në Maqedoninë tonë të përbashkët.